Lajmi tjetër, zgjedhjet presidenciale 2024, Trump e konsideron veten si opsion i vetëm, por republikanët janë të ndarë. Pra Donald Trump nuk po lejon që Partia Republikane të largohet prej tij, pavarësisht se sa dëshpërimisht dëshirojnë disa nga anëtarët e saj. Duke shpallur fushatën e ditë të tretë radhazi presidenciale në Mar-a-Lago në Florida, Trump e bëri të qartë se ai e shihte veten si opsionin e vetëm të pranueshëm për të kandiduar për president. Por ai nuk ishte bindës për të gjithë republikanët, disa prej të cilëve shprehën shqetësimin se do të përsëritej dështimi i vitit 2020, kur Trump humbi votën popullore me 7 milion dhe Kolegjin Zgjedhor 306-232.